Deci deri më tani për gjatë verës ka realizuar organizime fantastike, koncerte, festivale dhe sonte po zhvillohet për herë të parë festivali i peshkatarëve në Pogradec i organizuar nga Bletmane, i cili ka mbledhur të apasionuar pas peshkimit vetë peshkatar nga disa zona të Shqipërisë, nga Prespa, Shkodra, Pogradeci për të promovuar këtë zanat të tyre, për të promovuar këtë traditë kaq të bukur, duke shpresuar që të trashëgojnë në breza të tjerë me radhë. Do të ketë muzikë, do të ketë humor, por krahas atmosferës muzikore do të ketë edhe ekspozita me piktura për sa i përket peshkimit dhe do të ketë aktivitete të tjera për t'i argëtuar pushuesit dhe turistët të Pogradecit, duke kthyer padyshim në një kujtim shumë të bukur. Shof nga veriu në jug, si e? Mirë, mirë, ti si e? Ma gjithë dhe në Pogradec. Oho, pra si ka mundet. Shne ti me një festival peshkatarë është Pogradec. Ka smoshti tani. Ka frumzu diçka, ta dole nga Bigu, vrull me festivale, festivali gjyshëve, festivali peshkatarë. Pje dembelave, dhe u flisja gjithmonë, more shkunduni, këndoni, bëni projekte. I kanë humbur, sidomos tatë të Big Brother 3, që ku janë? Po i kërkon a i dashtino e shkete, e njërë të humbur. Dhe jo, unë jam e parë njërë falimderi që herë, dhe është kënajsi, kjo është edicion i parë i Festivali Peshkatarëve, dhe javës tjetër jemi në përmetë e Festivali Gjysheve. Ne jemi gazetarë, mi kolegë, dhe përveç profesioni, është mirë të merimi dhe me gjërat të tjera, sepse gjithmonë a thonë, gazetarë lëpirë sa u paguan qeveria, u paguan George Soros, u paguan Precako. Qaroja këtë gjënë. Që ne jemi këtu për të punuar, për të argëtuar njerëzit, dhe veçanisht neve në atakonë. Ne që i mbajmë gjithë vitin të mbërtyrë para ekranit, me strese, me politikë, me krime, të pak të gjatë verës të bëjmë sa gjërat të bukurat që të fillojnë të na duan. Duke qenë se u përmend Big Brother, pse nuk e ftuar një artist që ka qenë në Big Brother tek festivali i peshkatarëve? Unë me çmimet që kërkon një Big Brotherist, unë ftoj 10 artistë dhe organizoj 3 ditë festival. Ata vazhdojnë të mbeten të shtrenjtë dhe kanë mbetur të varfër. Dhe kjo është qëll për të treja edicionet e Big Brother. Treja, mas. Uroj që banorët e ri të Big Brother 4 na dëgjojnë, janë më social, më me këmbë në tokë dhe më pak pip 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 ordh. Pak të angrëllit. Kush nga ata ka më shumë? Te dyshin e kishim më pak, edhe jemi më produktiv, dhe Big Brother 2 e ende prodhon lek, më beso. Të përqafoj, se kam prezentim. Po të le vazhdo, vazhdo. Shmime ti shive të avar, peshku i ti kur në zjarë, ishte më këmë 30 dolarë, një salate, një biftek, kostonin 20. Dhe ja ku jam me dy parodistë të Vlorës, kënaqësi dhe emocion i madh gjithmonë që ju shohim, po sidomos kur ju shohim live, është një emocion tjetër i madh. Si jeni erë? Jemi shumë mirë, frymëzuar totalisht. Mbi 32 vjet që unë jam frymi, nuk po japim shfaqjen në Pogradec. Domethënë e pritëm ftesën e Bletmane, e pritëm me një kënaqësi absolute, i tha mos e diskuto, dalëm gjithçka dhe do. Ju thatë që në skenës keni shumë kohë pa dalë në Pogradec, po e vizitoni shpesh Pogradecin qoftë edhe për qef? Si e me ndonë një pëse të nadali koha të vim dhe në Pogradecin, nuk ka dhe Vlora. E vërteta është që në Beari jo nuk kemi ardhur, nuk vim sepse kemi Vlora në Mafër, po në Dimër kemi ardhur, në Pogradec, në Korç, sepse është qytet që pa tjetër duhet frekuentuar për faktin sepse është një qytet me një klim shumë interesante, me këta njerës mrekullueshëm që janë mikpritës edhe janë njerës mrekullueshëm, po dhe shmimet dhe kjo ka shumë rëndësi sepse erëm tu dhe pytëm disa turista që kanë ardhur nga gjithë Shqipëria dhe thanë që shikoj Vlora është shumë e bukur, shumë e mirë, po çmimet i ka të kripura. Ku afrimin ne kundërshtoi pak se vërtet ata. Jo, nuk them unë thon ata. Dikush kritikoi ata edhe i ulën çmimet ata, edhe të çadra i blen në Vlorë kanë filluar po japin në çadra falas atje tek ai plazhi publik. Domethënë jemi çik më përpara kështu të avancuar nga këto qytetet e tjera. Atëherë duhet të ardhur në Vlorë pra. Patjetër, patjetër të vini jeni mirë pritur për kënaqësi. Keni realizuar një koncert recital së fundmi, do e përshkruani pak si eksperiencë si ishte të realizoni një koncert recital? Ishte një risi, po flasur se bashkë me Afrimin e kemi menduar, kishim një 3-4 vjetë që e mendojnë të bënim një, por e veçanda këti recitali ishte se ishim vetëm ne të dy në skenë, asim të njëri tjetër. Jemi shumë gërzhli qytetit të Vlorës aty të publikum të rallë, të mbrekullushum, sepse më shumë njërës kishte e përjashtë sa kishte e brënda.
Do të thënë aty në sallë ne pam lot, edhe lotët tona por edhe lotët e publikut. Dhe veçanta e atij spektakli ishte sepse përveç asaj tha Agroni që ishim ne të dy po jo vetëm kënduam parodi, ne aktruam, ne moderuam shfaqje, ne kërcyem, ne kënduam këngë të Mirfill, kështu që ishte një shfaqje shumë interesante. Dhe jam i bindur që do të japim përsëri në shtatorin, besoj sepse ka shumë kërkesa. Ne edhe e ndjem atë që nuk ishim dy unë afrimi sken, por ishim të katërt. Ju padyshim jeni ikona e humorit shqiptar dhe gjithmonë do mbajni mend për gjithë karrierën tuaj suksesshme. Po si e shihni sot ju realitetin, humorin aktual që po zhvillohet në Shqipëri? Është një zhanër që më thon të vërtetën të gjithë e duan. Edhe unë po shikoj që tani kupton, Avangard tani është top channel i kuptohet në humor, me portokallin, po patjetër. Me shumë dinjitet, me artist të mrekullueshëm do të thoshë unë edhe. Ata janë bërë pikë referimi të tërë. Ju na që nuk qytetet e tjera nuk e lëvrojnë këtë zhandër kaq të bukur si varietë kështu. Publiku atë do. Servirja. Ju vini re një diferencë ose një ndryshim nga koha e dikurshme kur ju keni interpretuar, kur keni qenë të katërt me kohën tani, përsa i përket humorit apo përsa i përket këtij zhanri? Shiko, natyrisht sistemi i atëshëm ishte hermetik, kishte censurën e këto dhe ishte pak e vështirë për të bërë humor, po gjithsesi prapë ne bënim humor në atë kohë. Dhe kemi bërë humor të shëndosh, humor me moral, humor me mesazhe për të transmetuar dhe duke qenë të brumosur me këto bindje, ne edhe sot vazhdojmë të bëjmë materiale të cilat transmetojnë mesazhe për spektatorin. Kështu që shikoj veten e tij atje. Çfarë këndon afrimi Agroni? Oh, sa mirë që oh, i lum të goja. Kjo është e gjithë sekreti jon, domethënë që atë që çfarë i dhëm publikut, ku e shikon veten publiku. Edhe kjo është ndoshta merita dhe sekreti i parodistave të Vlorës që e kanë rezistuar. Vetëm të dy bashkëri. Festivali Peshkatarve në Pogradec ka mbledhur peshkatar nga disa zona të Shqipërisë, nga Shkodra, nga Prespa dhe unë konkretisht kam një peshkatar këtu nga Prespa, i cili quhet Koço. Koço? Koço si? Trajqe. Sa vite ke që merresh me peshkim? Unë kam rreth 44 vjet në peshkim. Këtu bashkohen peshkatarët e të tërëve, është një gjë shumë e bukur, edhe këto festivale duhet të organizohen për erë, domethënë.